Mi që e di, si jam ndjerë dje. Dje e prita garën e matematikës si një ditë të bukur. Mendja ishte e mbushur me strategji dhe dëshirë për të fituar. Kur erdhi momenti im, emocionet më pushtuan. Unë e humba pikën time. Nuk mundja t'ja jap fitore në grupit tim. Zhurma e klasës më ushton ende në vesh. Disa qeshën me mua, e ndjej ende në zemër atë moment kur disa prej shokëve u mblodhen rreth meje. Fjalët e tyre ishin të ashpra, u ndjeva se u bëra e vogël dhe pa vlerë. Desha të qaj, por buzëqesha që të mos më shihnin. Dje e lëndova shoqen time, i gjithë grupi e bëm të ndjej fajtore. Sa keq. Kur shkova në shtëpi, atje zemra më rihte ende e kuptova që nuk e meritonte mërzitin që shkaktuam. E pa shoqen time të mërzitur dhe nuk bëra asgjë. Nuk u thashë shokëve që po e lëndonin. Heshtja ime, e di, e bëri të ndihej edhe më keq. Unë zgjedh të mos hesht kur dikush lëndohet. Unë zgjedh të mos qesh kur dikush gabon. Unë zgjedh të ndërtoj miqësi, jo frikë. Unë zgjedh të afrohe kur dikush ndihet vetëm. Unë nuk kam frikë të flas me shoqen time, ajo më kupton dhe më mbështet. Zemra ime është e vogël, por ndjen shumë, mos e lëndo. Unë zgjedh të jem një fëmijë që sjell dritë dhe gëzim. Unë zgjedh fjalën që ngroh, jo fjalën që lëndon. Unë zgjedh të ndaj, jo të lëndoj. Mirësia më tregon se kur nuk jam vetëm. Unë si të ndjem e lumtur dhe të ndaj gëzimin tim me shokët e shoqet e klasës. Shikoni si gëzojmë së bashku. Çdo hapi imi të gëzon edhe ty. Kur qeshim, zemrat tona bëhen më të mëdha dhe më të ngrohta. Ne ndjejmë se së bashku çdo ditë mund të jetë një aventurë e bukur. Bashk mund të bëjmë një lojë magjike, ku asnjë gabim nuk lëndon. Të gjithë janë fitimtar. Fitari im, sot e kuptova se miqtë e vërtet nuk qeshin me mua. Ata më mbajnë dorën, të ngrejnë dhe të bajnë të ndjesh i fortë. Prandaj, ditari im, unë që sot zgjedh të mos lëndoj askënd. Unë zgjedh për qafimin. Unë zgjedh të mbaj shoqen pranë. Unë zgjedh të ndaj ngjyrat dhe gëzimin me ta, jo fjalët që lëndojnë. Që sot dua të jem një fëmijë më i mirë. Edhe unë, edhe unë, Edhe unë. Që sot dua të jem një fëmijë më i mirë. Le ta bëjmë klasën tonë një vend ku zemrat rriten me mirësi dhe askush nuk ndihet vetëm.